Jam, sepse një nga gjëra që artikulohet është që sot qytetarët po ikin, qytetarët shqiptar, pra njerëzit po ikin. Po. Ndërkohë që këta thonë jos pikën se ka zhvillim, ndërkohë që siç e thash pak më përpara, ta afërmit e vet nuk rin këtu, shkojnë jashtë. Opozita sot i mblidhet vetëm rreth interesit të njeriu. Ndërkohë që këtë njeriu po ti thuash konkretisht zotit Berishës, ti zotri je dakord që ti kështet vit PD janë pushtet apo trish ti këtu dhe të kesh bestitut ti PD në opozit. Ai është dakord për të dytën. Tashi më thuaj ku qëndron interesi i gjithë qytetarëve dhe interesi i funksionimit të një shteti demokratik, ligjor. Ja, me parime në bazë ekonomisë. Unë jam shumë i habitur Omar Sid me këtë rezultat. Domethënë, patjetër. Se di çfarë priset ti, po. Mënyra, jo. Tani, a jeni dakord me mënyrën si po proteston PD-ja shtytja apo jo? Pyetja bashkoj un pak me këtë. Sot në parlament Elda Hoti tha që kisha parfum, zonja Spiropali tha që ishte një erë rënd, pra u aludua se mund të ishte benzin, unë se kujt duhet i besoj. Më jo. E di kush, ore, pse protestojnë këta? Po kjo është pyetja. Po tani, dhe mënyra se si protestohet. Patjetër, më patjetër. Tani kemi pyetje, kjo është pyetja, se si po pyetja proteston. Është mënyra se si po protestohet. Po pra, me parfum apo me benzinë? Po pra, tani, përpara. Po pra, tani unë e shoh kështu. Pse protestojnë këta? Kjo është e para. Pastaj shkojmë te mënyra. Tani, këta kanë një qëllim. Qëllimi i tyre edhe sot, pasi ndodhja që ndodhi dhe Flamur Noka doli përpara mediave, sa kënë mbaroi skënduari Hoxha, pa filluar mirë të fliste Flamuri, u dëgjonte vetëm një shprehje. Sali Berisha, Sali Berisha. Fri Berisha. Po pra, tani qëllimi është lironi Sali Berishën. Thënë këtë, prandaj unë them që mënyra si protestojnë është e drejtë. E vetëmja mënyrë për ta liruar Sali Berishën, pra për ta arritur qëllimin që ata kanë, është të jenë agresiv, të ushtrojnë trysni dhe presion ndaj drejtësisë dhe ndaj Shteteve të Bashkuara Bashkimit Evropian. Kaq e thjeshtë mo. Pra ata çfarë po bëjnë? Ata për atë djalin atje, Ervin Saljanin, bën atë që bën. Duke dhënë mesazhin, dhe unë këtu e kam thënë po këtu s'kam bërë në shkencë, dihet se ata janë, ai stan atë bylmet ka, të kam thënë që nuk do ketë parlament. Sepse këta nuk kanë zgjidhje tjetër. Këta do përdorin çdo instrument që kanë për t'i thënë amerikanëve, ne jemi faktor destabilizues, ose do uleni me ne dhe do lirojmë doktorin, ose nuk ka paç me Edi Ramën kryeministër, thot dikush. Ose vështirë është. Ky është thelbi më tani, ne mund ta përdredhim sa dua më Marcela, po thelbi është lironi doktorin që të vazhdoj jeta normale në këtë vend. Po sikur dhe për të arritur këtë qëllim, unë mendoj se kjo është rruga e duhur. Rruga e mënyre, pra. Po patjetër në rruga e dhunës. Me zjarr, me benzinë, me parfumin që mund të shkaktojnë. Po sikur ti këto tjetra flogër që hajti bëjmë këto veprime që të mbulojmë letë ndërtimit, të mbulojmë kullat, të mbulojmë komisionet, të mbulojmë listat me një treta të mbyllura, pa që është një marrëveshje. Do mund ta bëjmë me bojë më burr. Sepse, shiko, do ta bëjmë me bojë, jo me benzinë. Diskutim, shiko, i dashur, unë i diskutim, fal, vetëm dy fjalë. Që kam pasur me një nga eksponentët më të lartë PD, se kam thënë këtë gjë sepse thanë jemi totalisht përjashtuar nga sistemi. Atëre ku qëndroni thash për ashtimin nga sistemi? Në momentin që një të gjyqtar që dënuan Saljanin i dhanë vulën dhe Sali Berisha i cilësovi si luftëtar dhe eroin të drejtësisë, në momentin kur ulni bashkë për komisionet hetimore, në momentin kur bëni bashkë marrëveshje zgjedhore, amnistin penale, do të bëni amnistin penale dhe shumë elemente të tjerë. Unë do zalosh një pat një replik më duket, ndjes. I cedon edhe një herë zonjë, i cedon qendrimi, i cedon historia botërore.